Imam Muslimi transmeton në sahihun e ti nga Ebu Hurejra se i dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Një dit u tha shokëve të ti që ishin të pranishëm, cili për jush është dhirë sot agjërueshëm? Ebu Bekri tha, unë o i dërguar i Allahut. Pastaj profeti alaihi wasallam tha, cili për jush ka shoqëruar sot një xhenazë? Ebu Bekri i tha, unë o i dërguar i Allahut. Profeti alaihi wasallam tha, cili për jush ka ushqyer sot një të varfër? Ebu Bekri tha, unë o i dërguar i Zotit. Pastaj profeti alaihi wasallam tha, cili për jush ka vizituar sot një të smur? Ebu Bekri tha, unë o i dërguar i Allahut. Më pas, profeti sallallahu alaihi wasallam tha, këto vepra, kur një person i bën të gjitha, ai hyn në xhenetin e Zotit xhenëshanit. Xhamati i nderuar, suksesi, arritjet dhe produktiviteti janë synim ose janë synime që i kërkon çdo njeri. Ato janë cilësi që e karakterizojnë njeriu i cili përpiqet dhe ruan kohën e tij me qëllim që ta shfrytëzoj në adhurimin ndaj Zotit xhenëshanuhu dhe në mirësinë e kësaj feje dhe në mirësinë e jetës së kësaj bote. Në këtë mënyrë ai shfrytëzon përpjekjet e tij, energjitë dhe jetën për të marrë fryte të vëra dhe arritje të dobishme. Por për të ardhur keq, sot ka shumë njerëz që e kalojnë kohën e tyre kot dhe pa dobi. Të tillët e kanë zakon të neglizhojnë dhe përtacin e kanë motë. Nuk kryen asnjë punë të plotë dhe nuk përpiqen të realizojnë asnjë pikë synim. Ndërkohë që profeti sallallahu alaihi wasallam na udhëzon dhe na këshillon duke na thënë, idhëtenim khamsen qable khams, shfrytëzojni 5 gjëra për para se të vinë 5 të tjera. Ka thënë, shfrytëzoje rinin tënde para se të vinë peqëria, shfrytëzoje shëndetin tënde para se të vinë sëmundja, shfrytëzoje pasurin tënde para se të vinë varfëria, shfrytëzoje kohën tënde të lirë para se të zihesh me punë, dhe jetën tënde shfrytëzoje për para se të vijë vdekja. Ska dyshim se ky është hadith madhështor. Janë fjalë tepër të vëra, ku i dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam i drejtohet gjithë secilit prej nesh, duke thënë, shfrytëzoje rinin para se të vijë pleqëria. Pra është një orientim për njeriu që shfrytëzoje rinin e tij, sepse rinia është një periudhë e ndritur, plot forcë dhe plot çelësi. Kështu njeriu duhet ta shfrytëzojë atë në adhurim dhe në vepra të mira, përpara se të ndryshojë gjendja, përpara se të vijë pleqëria, të dobësohen eshta dhe pastaj njeriu të mos ketë kontributin e duhur dhe atëherë kur njeriu i pamundësohet vetë. Më pas profeti sallallahu alaihi wasallam thot, shfrytëzoje shëndetin për para se të vi sëmundja. Që do thot se shëndeti i njëriju, forca dhe aktiviteti në shisat e ti, janë një shansë për të, për të punuar, për të vepruar, pasi që kjo gjendje nuk vazhdon pa mbarim. Ky shëndet nuk është i përhershëm. Njeriu i kanosen sëmundje, i kanosen epidemi të ndryshme, që e bëjnë atë të ndarë, të stopohë, dhe nuk i ka më mundësi që t'i bëjë ato vepra të cilat i bënte, kur ishte në shëndet të plotë.
Më pas profeti sallallahu alaihi wasallam thotë: "Shfrytëzoje pasurinë tënde për para varfërisë." Dhe kjo e nxit njeriu që të bëjë mirë, të kontribuojë në mirësi dhe në pamirësi. Ai njeri që ka pasuri të gjerë dhe ka të ardhurat të bollshme, duhet ta di se kjo çështje nuk është e përhershme. Kështu që i mençuri nuk duhet të bjerë prej e pasurisë të tij, sepse në fund të fundit ajo është një histori e përkohshme dhe është një përjetim i shkurtër. Më pas profeti sallallahu alaihi wasallam na drejtohet të gjithëve duke na thënë: "Shfrytëzoje kohën tënde të mirë para se të jesh i zënë." Pra e orienton njeriu që ta mbush kohën e tij me vepra të mira, me vepra të dobishme. Kush neglizhon të bëjë vepra të mira në kohë të mirë, nuk do të mundet të kryej ato vepra kur të jetë i zënë në punë. Dhe në fund, profeti sallallahu alaihi wasallam thotë: "Dhe shfrytëzoje jetën tënde para se të vijë vdekja." Kjo është një mësim dhe një këshillë. Jeta e njeriu në këtë botë nuk është e përhershme, sepse ajo pasohet nga vdekja. Ndërsa i mençuri kujdeset që ta shfrytëzojë jetën e tij në bindje ndaj Allahut xhelaluhu dhe në shtim të zahirejë së ti për në botën tjetër. Dhe ajo që e përforcon më shumë rëndësinë e shfrytëzimit të kohës nga ana e muslimanit, e që të mbetet pozitiv dhe janë angazhuar deri në momentet e fundit, është hadithi profetit sallallahu alaihi wasallam, në të cilin thotë: "Nëse kiameti është duke u bërë, e dikush për jush ka në dorë një filiz, dhe ka mundësi për ta mbjellë atë, para se të ndodhë kiameti, le ta mbjellë." Mundohuni ta imagjinoni pak. Nëse ndonjëri për jush ka një filiz në dorë, dhe kiameti është duke u bërë, ose është gati për të bërë, nëse ke mundësi për ta mbjellë dhe ke aq kohë që t'jepet mundësia për ta mbjellë para se të ndodhë kiameti, mbjellë. Që do thotë se njeriu duhet t'i shfrytëzojë momentet deri në fund. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Dhe adhuroje Zotin tënd derisa të të vijë e vërteta. Dhe e vërteta e përmendur në këtë ajet është vdekja. Prandaj muslimani gjithmonë duhet të përpiqet deri në momentet e fundit që t'i afrohet Zotit xhelaluhu me vepra të mira dhe t'i largohet veprave të këqija. Xhamati i nderuar, kur përmendet përpjekja dhe kontributi, duhet të dim se shëmbulltyra e parë është pikërisht vula e pejgamberit. Profeti ynë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i cili arriti kulmin e synimeve më të larta. Në aspektin e bindjes dhe të devotshmërisë, ai ka qenë njeriu më adhurues dhe njeriu që i friksohej më së shumti Zotit xhelaluhu. Deri aty, sa këmbët e tij ejteshin duke qëndruar gjatë në këmbë para Zotit xhelaluhu në namaz. Në aspektin e mosimdhënjes dhe dhirrjes, ai ishte shembulli më i lartë në kontributin që dha për fenë e Zotit xhelaluhu, për dobi dhe këshillimin e njerëzimit, për orientimin e tyre tek e vërteta, për mësimin e tyre, udhëzimin dhe dëshirës dhe dëshirën e të mirës për ta. Profeti sallallahu alaihi wasallam, të gjitha këto këshilla që i ka dhënë, këto orientime që na i ka mësuar, i ka dhënë sepse ja ka dashur të mirën këtij umeti. Ja ka dashur të hajrin këtij popullit musliman. Prandaj ai ka dhënë shembujt më të mirë, shembujt më të mrekullueshëm në pamirësinë ndaj njerëzve, në përhapjen e mirësisë dhe në përpjekjet
për të përbushur nevojët e tyre. Prandaj besimtarët duhet të përpiqen, të punojnë, ta perfeksionojnë punën e tij. Duhet të kontribuojnë në ميدanin e bamirësisë, sepse kështu kanë qenë të para tanë të mirë. Ata kanë lënë gjurmë që nuk fshihen, dhe Zoti Gjithëshmëruhu u ka lënë emrat të përmenden vetëm për mirë. Prej shembujve, dhe kur themi prej shembujve, kjo nuk do të thotë se kaq janë dhe nuk ka të tjerë, por ne do të përmendim disa prej tyre. Prej shembujve dhe modeleve të ndritura, është shembulli i sahabiut të nderuar, Saad ibn Muadh. Ai pasi pranoi Islamin, jetoi vetëm 6 vite. Mirpo, ai ofroi dhe realizoi atë që është e pamundur të realizohet prej dikujt tjetër që jeton në Islam për një kohë të gjatë. Po ashtu prej shembujve të ndritur, është shembulli i tabiinit të nderuar, ata Ibn Ebi Rabah, Allah më shirozë. A i ka qenë zotëria i tabinë dhe tjetari i dunjas në kohën e ti. Disa tjetarë kanë thamë, sa i ka qenë sklav, ka qenë i shëmtuar dhe vetmeta në fizikun e ti, por ato vinte për ta pyetur, prisi i besimtarve në atë kohë dhe e priste deri sa i të barante thalje e namazit e ti. Kjo në mësonë, se muslimani, si do që të përbalet me sprova dhe fatkesi, a i do të mbetet i qëndruesh, me durim, i fort, të mos e ka pesimizm, të mos përpsohet, të mos mbyllet në vetvete, dhe gjithmon të jetë pozitiv, gjithmon të përpiqet, të angazhohet, të mësohet, të punohet, sepse këshunat të mësohet i Gjithëshanu, dhe këtë shembull e ka dhënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu, prej kolosve të Islamit, ishte edhe Abdullah ibn Mubarak, Allahu qoftë. Kur përmendet vlera e tij, tregohet se ai arriti të zotërojë dije të tjera: fik, jurisprudencë, letërsi, gramatikë, gjuhë, poezi, elokuencë, asketizëm, dëshmëri, moral të lartë, trimëri, forcë, bujari, namaz natë, frikë ndaj Allahut xhelaluhu, drejtësi, lëndje të fjalë të boshe, e shumë virtyte të tjera. Disa dietarë kanë thënë, në kohën e Ibn Mubarakut, nuk njohim më të ndritur e më të lartë, se nuk kemi parë njëri që të zëdrojë as shumë cilësi të mira se saj. Prandaj, sa e nevojshme është për gjithë se cilin prej nesh, që të herë vështrimin të vetvete, dhe të shohë se cilin për këtyre cilësive në mërë ka arritur ta përvecër. Prej shembujve është edhe gruaja e famshme, bashortja e Harun e Rashidit, e cila njihej për bujarin e sajë, dhe jetë të gjithë gjamë në rrugë të Zotit Gjithëshmëruar. Dhe argumenti më i fortë për këtë është ndërtimi që ajo i bëri ujësielësit qysh nga atë kohë e që është quajtur burimi i Zubejdis, sepse që e kishte e në Zubejdis. Po ashtu, prej tregimeve të bukura, është tregimi që përcillet për një plakë, e cila po qante për një tërtejë. Dikush e pokajon të aty afër i thotë dhe e pyet, se po qanë ka shumë për këtë të vdekur? Cila është arsyja që po mërzitesh ka shumë? A është i afërmi jotin? A është dikush që e ke dashur shumë? Ajo i tha, ky ka qenë komshiu ynë. Të gjithë ne që jetonim për rreth ti, ishim njerëz të varfër që meritonim të mernim zekat, të mernim lëmosh, sadakat. Dhe ky vazhdoj, duke ju dhonë zanat, fëmijëve të lagjës. Deri sa ata fëmijë u bon të nërshëm, u bon punëtor, dhe arritën në atë gradë sa ata t'jepnin zekat,
dhe ti ndihmonin të djerët me zekat. Prandaj ajo po pikëllohej shumë, sepse ai në fakt i kishte nxjerrë nga varfëria me diçka shumë të zgjuar. U kishte mësuar zanatin, fëmijëve të lagjës, dhe ata po vonë ishin bo të pasur dhe ishin bo të nërshëm dhe të dobishëm për familjet e tyre. Prandaj, kush dëshiron t'i ngrej lart ambicin, të lartësoj vendosmërinë dhe të shtoj kontributin e ti, letë meditoj në jetën e njerëz dhe aktivit dhe kontributës. Kush do që ambicit e ti të jenë të lartë, që ambicit e ti të prekin majët, atëherë dhe të meditoj në jetën e njerëz dhe aktiv dhe kontribuës, të cilët bamirësin e kishin të ngulitur në shpirtat e tyre, e që ambicit e tyre prekin majët më të lartë. I lutëm i Allahun që të shanë që të nabëjt të dobishëm për vetën, për familje tonë, dhe për shëshërimin të cilën ne jetojmë, ka kullu kabulli herë, wa astaghfirullaha li wa lakum astaghfiruhu, innehu huwal ghafurur rahim. Elhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falendrojmë Allahu xhallahu xhallahu, paqja dhe nderimet e tij qofshin i Muhammedit sallallahu alaihi wa sallam, familjen, shokët, dhe të gjithë ata që ndjekin në rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Xhamati i nderuar, në një hadith të saktë, profeti ynë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam thotë: kujdesu për atë që është e dobishme dhe mos u trego i paaftë. Nga ky hadith kuptojmë se besimtari duhet të jetë gjithmonë në veprim, në aktivitet e në vullnet, në avanc e në këmbullje, duke dhënë maksimumin e tij që gjërat të bëhen ashtu si duhet. Të ecë përpara, të jetë frymëdhënës, produktiv, rregullues dhe dobiprurues. Nga ana tjetër, është shumë e shëmtuar që personi të jetë i dobët, negativ, dështak, i përgjumur, neglizhent dhe i avashtë në realizimin e punës. Nga një tillë nuk pritet që e dobishme e asë në një kontribut që ja vjen. Prandaj, gjithë e cili prej nesh duhet ta di se në veten tonë kemi kapacitete të cilat mund t'i drejtojmë ka e mirë dhe mund t'i shfrytëzojmë ato në dobi dhe në ndihmë të tjerë. Prandaj, mos e zhvlerëso çdo të mirë që ti ke, mos e nënvlerëso, mos e nënshmo vetveten dhe mos lejo që shejtani të të pengojë, por përkundrazi, bëhu ambicios, nxito ta ndryshosh gjendjen dhe ta rregullosh ato duke kërkuar ndihmën prej Allahut subhanahu wa taala. Dhe dijeni se momentet e jetës janë të shtrenjta. Çdo ditë të cilën njeriu e jeton, duhet ta di se ajo është fitim i madh. Kush nuk kujdeset për kohën e tij dhe nuk i shfrytëzon netët dhe ditët, do të gjendet për para humbjes së qartë. I lutemi Allahun që Gjithëdijshëm që të na bëjë prej atyre që i shfrytëzojnë momentet që Zoti Gjithëdijshëm ju ka dhënë në vepra të dobishme. I lutemi Allahun që Gjithëdijshëm që të na bëjë prej atyre që udhëzohen dhe i udhëzojnë të tjerët. I lutemi Allahun që Gjithëdijshëm që të na bëjë të dobishëm në çdo aspekt të jetës. O Allah, krenoje islamin dhe muslimanët dhe poshtroje ata që poshtrojnë islamin dhe muslimanët. O Allah, në ruaj nga e keqja, në jetë gjithmonë mirësi. O Allah, të lutemi për të mirat e kësaj bote dhe për të mirat e botës tjetër dhe të lutemi që të në ruash dhe të një zjarit.